Tani ne na duhet një parti demokratike e fort që të kroje bashkimin. Bashkimi është politik. Politik do thot konkurencë. Jo absolutizm. Këtu jemi akoma në absolutizm, ato që shpegova unë. Etapat që shpegova unë janë etapat e absolutizmit shqiptar. Rini, majni mbase ka dhe individ veçan, thot se mbase kthejmë dhe unë absolut. Pristi, pristi dhe shpresoni, unë them që s'ka mundësi sepse nuk zhvillohet kombi. Ka ngel, kriza politike është kriz individësh. Kriza individve vjen se individet janë pa ide. Fakti që janë pa ide, opinionin publik është i mjegulluar. Çfarë të veproj? Nuk ka program. Atëre, duhet që të paktën Partia Demokratike që ka një karakter klasik, e cili vlen shumë politik, duhet të jabi mundësinë e kësaj devize. A do të jabi? Nuk e di. Ja, këtu e keni kryetari, nuk e di se çfarë skema shka. Po duhet të ketë një skemë konkrete për të thirrur individ me vlerë. E para, se përballë keni partinë e Enver Hoxhës, nuk keni partinë e këtij Edi Ramës. Ku ka partia Edi Rama? Ajo është partia Enver Hoxhës. Nuk e rëzuan dot. Nuk e rëzuan dot sepse doli Saliu për të qenë Enver. Edhe ata thanë, në fillim ata e lanë, partia komuniste u ngeli 1/3. Po kur panë ata që e djatha që po vitën pushtet, një ish komunist kërkoj të ishte Enver, thanë e kemi Enverin, që të duhet Saliu dhe o këthujen këtë gjithë atje. E kam studiuar u me vëmëndje. Pse? Se kryoj absolutizm të ri dhe donte kult individi. Enver Hoxha nuk ishte politikan, i kishte kult individi. Komunizmi kur e goditi kultin e individit, kjo nda nga komunizmi. Kjo është dashuria e liderve shqiptarë që duan kult individi. Edhe këtë do kult individi. Sali u donë të brohritje, sali, ti e, si e, brota, ti e, budalëqe, ignorancë. Por ja që e donin, tani vim këtu, tani këtu gjëndja është rrudhur. Por unë kthehem atje ku e fillova. Partia Demokratike duhet ta krijojë. Ja ku e kene lulizim bashën, kërkojani dhe ndimojani. Një qoftë se kjo është një mbledhje që kryon bashkim, bravo në qoftë. Në qoftë se kjo është një mbledhje që kryon ndarje, azja. Në qoftë se kjo është një mbledhje që të kalojmë kohën, azja fare pasaj. Pra çështja që ndronë që për të kryuar një bashkim partish, më falni, për të kryuar një bashkim politik, ajo, i eksperienca deri tani me perëndimin, na ka thënë një parti klasike duhet ta bëj. Do thoni ju, po ku është forca partisë klasike? Pse s'bien Parti e Punës? A ma tregoni. Nuk është duke kam nxjerr unë. Është teoritë e politikës moderne. Nuk bien partitë klasike. Shikojnë në Itali vend nga vend dhe kthehen atje. Kjo që është këtu është partia Enver Hoxhës. Le të thonë ata kur rinë me njëri tjetrin me Enverin, për Enverin flasin. Po s'ka që të duhet fare se dhe se kur ta vënë si fotografi është punë e tyre. Çështja që ndron se kush do